Negocieri kësaj akademie, zoti Ameti, kryetari i parlamentit, zoti Gjaferi, zëvendës kryeministra të qeverisë, Lika Duroku, i nderuari Tozi. Me keqardhje mund them që na mungon një shok këtu, i cili herët u nda nga jeta. 10 vjetë nuk janë pak. Kjo është decenia parë e shtetit të Kosovës. Dhe si çdo përvjetor, është një lloj udhkryqi kur reflektojmë dhe mendojmë prej nga jemi nisur dhe ku kemi mbrirë. Që nga ajo ditë e një dimri të ftohtë e deri në këtë ditë që e kemi me diell në këtë akademi, ishte një decenje me shumë sfida dhe ecëjakje në shtendërtimin e Kosovës. Nuk ishte gjithashtu lehtë të bësh një shtet të cilin do duhej ta ndërtoje nga fillimi. Ndërtimi i këtyre institucioneve mjaft komplekse bazuar në atë që doli nga negociata Vjenës në pakon e Atisarit, njohu standardet më të larta, jo vetëm për të drejtat e njeriut, por edhe për drejtat e komuniteteve. Një betej tjetër e radhës ishte njohja. Barbadosi në uroj ditëlindjen edhe djetorit me njohjen 116. Kjo nuk ishte një pun e letë dhe nuk u bën në fakt pa ata të cilët e sponsoruan këtë pavarësi, pa aleatët tonë të cilët që nga viti 99 ishin pranë Kosovës. Pjesë e këtyre njohjeve, me siguri shumë të rëndësishme, ishin njohjet nga fshinësia, sepse fshinësia realisht e bën një realitet çfarë e gëzojmë sot. Në këtë aspekt, kam mbetur dhe një sfidë e cila vazhdon përmes një dialogu me Beogradin, i cili ndonë se kokëfort gradualisht shpresoj me dhajtë të kuptoj një realitet të cilin e kam pranuar 116 shtete. Më vjen shumë mirë të them që këto 10 vjetë ishin vite kur Kosova arriti mëse shumë të marveshje bilaterale mu me fëqiju saj Macedoninë. Por ndështë ashtë koha të mendojmë si duhet të qasim i 10 vjeqari të arshëm. Jënë dykun do shta një 3 milion vajtje ardhje në këto dy rrugë që e lidhin Kosovën. Dhe kjo është dëshmia më e mire intensitetit të komunikimit tonë. Një komunikim vlazëror që prej kohësh. Një komunikim i cili vazhdon të ishte në një kohë të vështirë kur Prishtina ishte një qendër ku krijoheshin elitat. Pse jo edhe ju që jeni këtu pikrisht keni frymuar dhe jeni edukuar atje. Ndoshta është koha ta mendojmë se si mund ta shpjegojmë tutje këtë lloj bashkëpunimi arsimor në kushtet e reja, në kushte kur kemi shumë qendra edukimi, si ta bëjmë më komplementar, si ta bëjmë më kualitativ. Dhe pse jo ta rimendojmë edhe ndërlidhjen tonë kulturore në këtë aspekt. Është e rrallë që në fakt më shumë një ambasador i një vendi duhet i uroj një koqerve pavarësinë se sa që ja urojnë ati. Kjo pavarësi asë nuk do të arrijej, asë nuk do të kishte kuptim pa ju, pa sakrificën e gjeneratës tuaj. Nuk është fair të numërohen vetëm 10 vite, nuk është matematik fair. Ka shumë 10 vjeqar para këti 10 vjeqari në cilën gjenerata si ju keni sakrifikuar, jeni solidarizuar, jeni mishruar me atë që quhet çështje Kosovës. Kosova nuk do të ishte e pavarur pa ju, por Kosova është atje e pavarur edhe për ju. Dhe këtë gjithë ne e dim dhe të gjithë tjerët duhet ta dinë dhe mos të friksohen këti fakti. Prandaj, sa ju ma uroni mu sot pavarësin, në fakt unë e detyruam të uroj juve pavarësin, prandaj, na qoftë e mbarë. Faleminderit shumë.